Prej disa ditësh, mjetet e rënda ka nisur nga puna për largimin e shinave ekzistuese. Aktualisht po sheshohet vendi në afërsi të stacionit të trenit në Durrës, ku po përshtatet për ndërtimin e stacionit të ri. Stacioni do të ndërtohet në të njëjtin vend me atë ekzistues. Mendohet që rruga Tiranë-Durrës do të bëhet për 18 deri 19 minuta, që është kohë e shkurtër. Trena do të bëjnë vajtje-ardhje dhe rinasi do të arrihet shumë shpejt. Objektivi është për 9 minuta. Në këtë mënyrë, pritet të dalin jashtë loje linjat e autobusve, por mbi të gjitha do të largohen dhe furgonet që janë kthyer në rrezik permanent për qytetarët, si dhe krijojnë trafik dhe kaos nëpër stacione e rrugë. Treni do të niset nga Durrësi, destinacioni final do të ketë ish stacionin e trenit në Tiranë, por që mendohet që treni të shkojë deri tek universiteti në afërsi të ish stadiumit Qemal Stafa, që tashmë njihet si Air Albania. Vënja në funksion e linjës së Ekurullës Tiranë-Durrës dhe Anasjelltas do të zgjidhë një herë për gjithmonë problemin me transportin e udhëtarëve, të cilët tani për të shkuar në qendër të Tiranës duhet të marrin të paktën 3 autobus, pasi terminali është në afërsi të doganës. Burime zyrtare nga drejtoria e përgjithshme e Ekurullës thanë për Adrianet se deri më tani janë kryer 40% e punimeve, deri më tani janë shtrir shinat në zonën e Vorës, ndërsa kanë përfunduar dhe 8 ura. Tashmë puna do të ndrohet në ndërtimin e terminalit që priti të ketë volumin më të madh të punës.